Rreth 1 orë nga hyrja në fuqi e vendimit të ri të qeverisë, pra që nga ora 18 për të mos lejuar lëvizjen e qytetarëve në rrugët e Shkodrës, duket se një pjesë e vogël e qytetarëve shkodran nuk e zbatojnë këtë vendim. Kjo pasi edhe nga vëzhgimi që kemi bërë, ka pasur lëvizje të qytetarëve në rrugët e Shkodrës. Nga ana tjetër, policia dhe ushtria janë në terren duke ushtruar kontrole. Duke se një pjesë e vogël e qytetarëve shkodran nuk janë njohur ende me vendimin e ri të qeverisë Rama për të ndaluar çakullimin në rrugët e qytetit të Shkodrës pas orës 18, një vendim që u bë ditën gjatë kësaj të hënë dhe ka hyrë në fuqi më njëherë për ditët e ardhshme, por përsëri qytetarët shkodran shihen teksa lëvizin në këmbë dhe bicikleta. Ndërkohë policia dhe ushtria vijojnë në terren, nuk ka pasur masa ndaj qytetarëve që kanë ndaluar, por vetëm këshillime që ato i drejtohen shtëpive të tyre, edhe pse në fakt duhet theksuar se numri i lëvizjeve ka qenë tepër i vogël. Dhe tashmë Shkodra, ashtu si qytetet e tjera të Shqipërisë, duket se po shkon drejt një izolimi nga koronavirusi.